Здравейте, Шигузе Глянкосовас. Personazhi imi sotëm është ai betejës gjithmonë për të bërë më të mirën për shqiptarët e Maqedonisë. Natyrisht që historia e tij rikthehet sa herë që ka zgjedhje apo sa herë që bëhet një betejë e tjeshme për të bërë më të mirën dhe për të udhëhequr një betejë tjetër që shqiptarët i avancon. Por nuk e ka betejën vetëm me partitë maqedonase dhe për të drejtat e shqiptarëve atje. Në kohët e fundit, në një intervistë ka sulmuar shumë disa kategori politike në Maqedoni që janë të lidhura me islamin politik dhe nuk i ka kursyer. A janë të bon koalicion të? Kush a janë të bon? Këta me këto unazat, unazat si të ati Sulejmanit, a janë gati se në kanë lodhë që tre mujë bëjnë koalicion këta me Zjadinin, apo? Si e bëjnë koalicionin këta të unazave me një ateist? Dhe kjo është arsyeja pse me ndo tha që kryetari i PDSH-s është në zonën B. Mendo mirë se erdhe. Së gjithë. Mendo në disa momente ke qenë i kursyer, por këtë herë sa e pash intervistën te një kolegë imi në 21 nuk i kishe kursyer partit me, po themi, taban politik islamik. Sa janë të vërteta këtu? Po, në lejosh do të marrë ndoshta pak më shumë kohë se sa kjo pyetje direkte e kërkon përgjigjen. Unë e njoh në mënyrë solide shumë edhe islamin, e njoh edhe teorinë e islamit dhe filozofinë, edhe kategoria më e ndeshkueshme sipas islamit është ignorancë. Unë vlerësoj njerëzit se ndryshoj ditën, nesrit, pas një viti, dhe du të them që fatkesia e kombeve, për dhe kombit shqiptar, vjen prej aktivitetit të paditunve. Aktivitetit analfabetve. Drejtuesit shqiptarve, pavarësisht ku jetojnë, duhet të ndryshojnë, të reformohen, që nuk është turp, dhe ta kuptojnë aktualitetin e politikës ndërkombëtare. Tashmë nuk është lajmë nëse ju them se ne jemi të ngjitur me geostrategjinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të Unionit Evropian dhe në asnjë moment nuk duhet ta humbim këtë hap. Unë bëj pjesë në një gjeneratë ku bashkërisht bëjmë pjesë të dy, që pas shlirimit të Kosovës kam fillu të mendoj se aleatët tonë pas kanë patur vetëm një zgjidhje parciale për ne shqiptarët dhe me fjalorin e vjetër, kur jemi aktivizu të gjithë, kur kemi pas 15 vjetë, 16, 81, se çështja e zgjidhjes problemit nacional ka ngecë, po çka po ndodhë realisht në Balkan, apo këtu ku jetojmë ne. Një fakt që ndoshta unë jam i pari që do të them, po që besoj se shumica absolute drejtuesve dhe dietarëve shqiptarë do të pajtohen. Jo, nuk kanë hek dorë amerikanët për projektit që neve shqiptarëve të gjithëve na japin lirin që meritojmë dhe definitivisht na vendosin atje ku e kemi vendin, dhe civilizimi perëndimor. Të gjithë ne që kemi menduar 81-shin, 89-shin, ndoshta 92-shin, po dhe më vonë, se na duhet shteti etnik Shqipnia, që duhet t'i përfshijë gjitha territoret ku jetojnë shqiptarët, për shkak se këtë e bën serbët, e bën kroatët, unë kam ndryshuar. Mendoj se ajo tash është e panevojshme. Si duket, geostrategjia pas ka qenë. Në përmjet nesh, fatmirësisht, mrekulli e natyrës, apo e Zotit, që kemi besimin e plot Shteteve të Bashkuara të Amerikës, projekti është duke realizuar vetëm në një forë dhe mënyrë tjetër. Në përmjet nesh. Në një forme zbutur geopolitike, ashtu, ku shqiptarët janë ndështrim në tri shtete. Ashtu, ashtu. Dhe këta tri shtete s'kan ka jamajnë. Baton, si duket, definitivisht Mali i Zi është antar i NATO, se ma kishtan mu këtë dikush ka vitin 93, shumë kjo një është një andër e romantikëve shqiptarë. Atyre që e kanë mendu Shqipnin me drejtë dhe të molla e kuqë. Macedonia, definitivisht, me të brenda këti muaj do tjetë pjesë e NATO-s,
Serbia gjithmonë nëpërmjet shqiptarëve që i kanë luginën e Preshevës do të jetë në një kërcënim, po them, nën thojza, se nëse nuk e mban rrugën e Bashkimit Evropian, dhe më pastaj besoi plotësisht rrugën e NATO-s, nuk do të arrijë që ta rrumbullaksoj aspektin e vet shtetëror dhe juridik, dhe unë mendoj se kjo fazë kërkon qasje tjetër. Mirë, nuk duhet vetëm falsë, tash do të marr pak më tepër kohë. Ne nuk duhet vetëm të sillemi si komb i cili krevet shtrirë i mirë presim të mirat që na i ofron civilizimi perëndimor, por ne duhet të jemi në front, në fush betej, pa marrë parasysh ku intelektuale, ushtarake, e kështu me radhë, bashkë me aleatët tonë përëndimor. Intervista e ime e fundit nuk ka të bëj me çështjen e fushatës para elektorale, por ka të bëj me një aktualitet të jashtëzakonshëm ku gjinden Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mirë. Edhe pak, të lutem. Jo, e kam qartë, po me gjithë të duhet të orientoj shikusit. Se bën në parantezën. Po, vështërsi, të lutem, edhe një 30 sekundë. Vështërsi të cilat i kishin aleatët tonë perëndimor me Al-Qaeda-n, me ISIS-in dhe me të tjerët, si duket janë në përfundim e sipër. Këta për të cilët unë tash flas, për Iranin, për shiitët, për depërtimet e tyre, këta kanë menduar se gjithë kombi shqiptar flen dhe këta kur do të përfundojnë, se këta janë të përplasur me selefitë dhe me vahabistët, këta që preferojnë shiizmin, do të jetë fusha e gjelbërt përpara ku ata do të arrijnë të realizojnë qëllimet sipas tyre publike në aspektin kulturor, ndërsa sipas nesh edhe në aspektin geostrategjik. Intervista ka të bëjë me aktualitet. Mirë, e pashë intervista ka të bëjë me aktualitet, por ishe këtë intervist, këtë diskurs dhe shqetësim, ja kishe dedikuar dy partive dhe cilat kanë bazë islamike, Besa dhe Alternativa Besa-ni. Dhe sa janë të rrezikshëm ata? Dhe sa janë, sa kanë prekje me islamin politik? Kjo... Dhe pse ka ardhë deri te kjo? Ju e keni vërejtë, unë asnjëherë nuk e përmendi këtë termin e islamit politik, për shkak se ju jap mundësi që ata më pastaj kinë se t'japim se do argumente se qëndrimit e mija janë anti-islamit, së është e vërtet. Një sqarim metaforik. Unë kam pas një zonë që ajrë që kur s'kam arrit të angriti parti. Për shkak se në zonë kanë qenë njoftën, selefistët, të cilët kanë qenë gjithmonë në konflikte publike me Partinë Demokratike Shqiptare. Tash kam qenë ditën e shtunë isha, në zonë e krijum strukturën, dhe ata me mjekra kretë më prishin, dhe o, mishe dhe selamun alikë, o, djem ka dalë se nuk jemi jasë me ju, kjo nuk nënkupton se ne kemi maron. Politika shqiptare, anën e ka të definuar me gjak, me ADN, me mish, me civilizim, me gjithë shka, me Skënderbeun, me Fajkonicën, qatë do me Ilirët, do me thonë, momenti i tanishëm ishte momenti që duhet ndërhyhet ndaj këti reziku. E dyta, unë nuk do të kem kur të lashe me njëzit së cilët kanë përcaktime fetare. Unë vazhdoj të kem të lashe me një problem të madhë grupacionet e ndryshme, të cilët në emër të fes, duhet të arrijnë kapacitetet dhe fuqi politike dhe padyshime treta, në emër të financave të pa deklaruara, të arrinë ndikim politik të shqiptarët. A, këto është problemi? Pyetja esenciale është, pse këta nuk bëjnë organizim të minoritetet tjera në Maqedoni, të Turqit, të Romët, të Maqedon të cilët pranojnë se janë muslima? Pse këta janë qitë shumë leta, po qka? Jo, detyrat janë shumë matë mëdhaja. Unë nuk jam matë i informuar në aspektin e inteligencës operative të shërbimeve që funksionojnë, po mu pak më duhet që të shqyqoj cilët janë levizjet. Nëse Rusia është në aliancë të plot me Iranin, nëse pasdaranët e Iranit kanë luftuar pro Asadit në Siri 8-9 vjetë dhe kanë humbë afërsisht më duket 2000 luftarë, kur kjo paraqitet si
fillimisht kultur, shtypshkrojnë, më pastaj vinë simbolikat e ndryshme, prej te Unaza e deri te Mediumi që ata kontrollojnë Maqedoni Shigjeta. E përmende Unazën shumë interesant që i përngjan njeriu i cili u vra në Irak. Po, pa dyshim. Ose pa simbolika që thu që kjo simbolik ka lidhje më shumë se gjithçka tjetër? Absolutisht. Dhe kjo është simbolika më devijante në kuadrët islamit. Unë, kur do të kemë mundësi që me dietar të vërtet që janë të islamit, kam shumë malat, plot dietar të islamit kam malat, të cilët e vërtetojnë në mënyrë teorike dhe filozofike, pa edhe shkencore, se kjo rrymë është devijante e ndëshkushme edhe në kuadrët të islamit. Lufta, edhe këtë fjalim, po të keni mundësi dhe ko, do të shihni pas rramjes së Saddam Husseinit, lufta qytetare që është bën Bagdad dhe në Irak, tregon për masa të masakrave të skajshme, ku shiitët, edhe pas vrasjes së sunitëve, bëshin rritet, i pritshin honën njerëzve, veshin. Dhe kjo është një mekanizëm jashtëzakonisht i rëndë devijant. Dhe për fund, ka shumë në opinion që mund parashtroj pyetjen po tipe nga i një. Jo, këto po desha ti me, disa prej tyre... Desha të pytës ndryshë une, a kej argumentet mjaftushme që këta njerëz kanë pas eksponent, qoftë jashtë Macedonisë dhe jashtë Kosovës, po themi, që kanë shkudne për të bërë kësi, ose për qenë pjesë e një akcioni, apo një grupacioni, apo ke diçka konkrete për këta njerëz? Më të ngatrojnë temat. Pa. Al-Qaeda, ISIS-i, selefistët janë çështje përfunduar. Pa. Këto janë të tjerët të cilët ringriten mbi këta gërmadha, armiz dhe kundërshtar të kësaj. Vetëm ndrojnë petë kundër. Jo, këto e pan hapsinën se u kriju dhe menduan se lehtësisht do të mund të futen në fush betej. Prej nga unë këta i njo, shumicën prej tyre i kam pas edhe miq personal. Ndërsa kjo është e vërtetë që e din gjithë Maqedonia. Unë rrymat liberale, islamike, i kam bështet me gjoks, jo me shaka. Kur ata kanë qenë të kërcënuar për selefistëve, për vehabistëve, unë kam marrë pjesë në rritet e tyre që ata i zhvillojnë. Dhe këtë kam bënë vetëm për arsye që tjetë sa me liberalizume që është fetare, dhe gjithmonë duke bërë me vete mba mendjen historiket shqiptarëve. Janë dakord me vlerësimin se ne jemi popull me tre fetë, mëdhaja, kurs, kemi pas konflikte, sen, pik, jo, u presje, nuk mendoj se duhet, nuk duhet të jemi dëvëmendshëm, çdo minutë, jo çdo ditë, që të lejojmë që njëri prej këtyre dimensioneve të përdor, një, mjete financiare të padekleruara, dy, tendenca të akulturimit, akulturimit të shqiptarëve, dhe e treta, manifestime publike, simbolike, të cilat për ty e për mu janë të spjegueshme. Po për shembull, për shefin e shërbimit sekret të Britanisë madhe, janë të spjegueshme këto? Jo, është vështirë. Unë kam folë edhe me diplomat huj, në Shkup që u kam thënë, nuk ka rrezik, nuk ka potenciale terrorist, nuk ka potenciale ekstremist. Por, ata më kanë thonë, po, me ndu, për ne i dim, ne i njohim këtu se janë të rrezikshëm. Po shefat tonë prej Londre, prej Parisi, prej Berlini, ku i shohin Skype, ata e kanë të ushtrum neuronin në Al-Qaeda. Se ata janë të rrezikshëm. Po, Kazim Sulejman, Unazën e ati kur e shohin të një pseudo lider i politikës shqiptare, dhe ti e din më mirë, bator mësne, sa energji duhet, që të arrish dheri atje, sa lobimet fuqishme që të bindish, atë shef se kjo nuk paraqet. Që është pasoj një imazhi të kjeqë të këtyre njerëzve. Absolutisht. E vërtet është po. Dhe krejtësisht në fund. Dhe krejtësisht në fund. Rusia, Serbia dhe të tjerët, këtë e kanë armën kryesore, moderne, që mundohen të përdorin ndaj nesh. Edhe një debat që e këmë pas në intervjist me Gruevskin, e këmë thanë, po këtë, si është e mundur që ju, si parti Macedone, lejoni këta njerëz? A është kjo, edhe pse heshni, pse
këto donacione, këto gjëra që vinë nga jashtë, nuk kontrolloni, nuk kontrollohen nga ju. Ajmë pa thonë se kjo çështje shqiptare. Si ka thonë, s'është vërtet, manipulojnë, ata kanë dëshirë që ne dukemi kështu. Tash, kjo është çështje interpretuese. Këtu është problemi dhe këtu është vështërsia. Sidomos te çështja e kulturimit. Si, ma shumë e dojnë një shqiptar që është i veshur me zezë si jap i mash të keq. Sigurisht. Për ta sunduar ma le, se sa një menduar ose një aliu. Jo vetëm për ta, por për ta rikthyer aliancën e tyre që kanë pasur me Francën dhe Anglinë. Ne duhet të harrojmë se Slavët kanë pas dy aliansa të mëdha, luftën e parë dhe dytë botërore. Këtë që po thoni ju, unë e kam thënë ambasadorit francez, njeriu shumë të rëndësishëm, jo ambasadorit francez Shkup, jo vetëm për Shkupin, për krejt Ballkanin. Domthonë zoti ambasador, më jepni një sqarim. Si mundet komiteti i Helsinkut, komiteti i Helsinkut të Maqedonisë, në kohën e Gruevskit, edhe më pastaj beso ka pas një 20 kontrolla financiare. Të gjitha institucioneve të mundshme ndëshkuese. Asnjë kontroll financiar. Ka pas nuk... kontroll për Sorosin, po, ka për pas po, edhe të tjera, edhe të tjera. Sakt. Edhe të tjera. Nuk kemi asnjë kontroll financiar në këta shtypshkronja, të cilat prodhojnë me tona libër. Dhe në ato un s'kam të lashem atë. Në të gjitha librat e tyre baton recenzent teknik, përkthys, janë krerët e besës edhe krerët e alternativës. Kjo nuk mund të jetë rastësi. Nëse unë përkthej një botim, mund të kem honorarin 3.000 dheri 5.000 euro, po 100 botime, 500.000, po 1.000 botime, 5 milion. Nuk them që këto mjeti i kanë marrë këta përkthysit, po unë them nga përvoja, se këta mjete janë shpërla në përmjet këtyre librave. Dhe thot, kur flet me ndutashi në këtë drejtim, nuk flet kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare. Ju, nga kjo... Më falë, flet politikani i cili deri diku, dy herë në Maqedoni, më sta të projë. Zavend skrymi, po kryeministër i Shqiptarëve, që ka pas nën mbikëqyrje dhe nën vëzhgim institucional të gjitha shërbimet informative të mbrëmshme, që ka pas kontakte dhe relacione për këto tema jashtëzakonisht të rëndësishme me shërbimet inteligjente respektabile botnore, që ka dhonë bashkë me atë mos përmeni emra, se s'du asken të lëvdojë se të shoj, dhe dhonë garancat me argumentet fuqishme se lufta e Kosovës ama hiç asnjë lidhje nuk ka me këto gjëra. Dhe kjo ka qenë betejë, por mos ta quajt luftë jashtëzakonisht e rëndë edhe e mundimshme. Median të cilën ata e kontrollojnë në Maqedoni është Shenja. Dietarët islam e dinë se cila është simbolika kumharu, tash si i thuhet persisht. Simbolika e shenjës dhe gjitha këto japin informacione se situata është e keqe, po mos harroj edhe këtë të them. Unë kam bisedu, janë njerëz të cilët i njoh dhe i kam lut me vitet e tana që të hekin dorë prej këtij devijimi. Jo se më kanë thonë amerikanë, britanesë apo të tjerët, po bindja ime ka qenë se një pjesë e tyre janë njerëzit të cilët janë halëgji njërët, janë me të lashe. Zduke në ashtu. Fatkesia është se në situatat të turbulirave të mëdhaja politike, mësë halëgji janë intelektualt. Dhe së përkujdeset për ta kërkush. Dhe të përkthesh një libër, të bësh recenzentin, apo të bësh lekturën, njëzit ndoshta një pjesë e tyre e bëjnë edhe kërësisht të pavedije. Po unë i kam paralajmëruar me kohë, se do të vi momenti kur kjo çështje do të eksplodoj. Nëse ne e kemi dëbimin e ambasadorit të Iranit për Shqipërinë, nëse ne e kemi kapjen e një grupi të agjenturës së Iranit brenda Shqipërisë, nëse kemi ne dëbimin e diplomatëve iranian me masa të rrepta sigurie, kjo nuk është çështje e shakas. Po, atë pse përmendën një eksponent politik që është ministër? Në një pronancim të ujnë,
se kontrollojni se ky njeri... Dhe baton çuditërisht është ministri i kulturës, shisa interesant. Ministri i kulturës? Po, të kishë një shëndetësis apo i ekologjisë. A i ka përdor fondet a i ministri i kulturës edhe për... Dhe, për këto libra, për këto gjëra? Ministri i kulturës, unë kam kërku që spaku ose ajo ose ministrija e mbrendshme na i botojnë pasaportat e ministrit kulturës për vitit 90 dhe thuhet se ka një 3-4 urtime për në Iran. Njerëzit mund të uthtojnë edhe në Korejnë e vëdijut, mirë po politikanë të cilët eksponohen, kur fillojnë të kenë uthtime pa penges në këtë drejtim, ato do të japin sqarime, nuk diskutohet. Ndërsa unë s'po bëj punën prokurorit, prokuroria i thash dje flenin i gjumë se kjo u konvenon. Prokuroria vetëm duhet shiqoj, Ministria e Kulturës ku i jep donacionet të kultura shqiptare. Ministri i Kulturës tha, ne kemi arrit brenda vitit fundit që të sponsorizojmë afërsisht 7 milion euro sa i përket kulturës shqiptare. Është, unë e kam edhe një vështërsi që nuk vinë debat. Po të më thotë mu kështu, unë i shtanë, po, po, më ato 6 milion e gjysë i ka marrë Abia. Kush Abia? Po, Abia është po, formulimi i vlau i madhë. A, po. Logos, a, Abia? Po, Abia, a, po, vlau i madhë. Po. Logosi, Adnan Ismaili, se po të lidhish qështjet edhe emrat të cilët kanë reagu mrenda kësa jave në këto pozicionet të mija, jo unë, po vë kanë zirë tjere tash, se ata marrin për Ministrisë Kulturës fonde. Pse është mirë? Djemët e tyre të eksponuar në mediume marrin droga të caktuara, dhe kretë kjo është tërsisht e lidhun. Dhe kjo duket se nuk paraqet rrezik për shkak se shteti nuk reagon. Drejtësia nuk reagon. Drejtësia nuk reagon për shkak se don t'i eksponoj shqiptarës si të këtill para botës civilizuar. Si, si besa dhe, nuk don... Nuk, no, e absolutisht. Mirë, ta është pojumë të ajo pjesa për 2-3 pytjet që kanë bëjnë me zjedhë, pra s'u saj na do bëjmë një intervjiz gjatë këto ditë edhe për zjedhët që do fillojnë fushatën e Macedoni, por kjo që është më rëndësi, ju konsideroni që me këtë mënyrë të tolerancës e këti pushteti dhe për mënyrën se si nuk kontrollohen fundet e këtyre, jeni të pabarabartë në fushatë zgjedhore, për arsye se ato pare po shkojnë për një islam politik, ose më mirë po themi eksponente asaj vije iraniane, siç po i quni ju, dhe kjo e vështërson jetën politike në Maqedoni. Po, nuk ka dilema, se ne nuk mund të rezistojmë. Ndoshta BDI-ja që është partinë pushtet 7-18 vjet e reziston, po opozitarizmi i vërtet nuk u reziston këtyre mjeteve financiare. Dhe kësa i thujnë manipulim të vullnetit politik të shqiptarve të Macedonisë. Dhe kjo është një çështje jashtëzakonisht e rrezikshme për shkak se ne pranjetojmë me slavët. Pranjetojmë. Hmm. Dhe për ne krijohen performansa jashtëzakonisht negative. Nuk është e mundur që të fitojsh njerëzit të cilët qarkullojnë me miliona gjatë fushatës, para fushatës, kontrollojnë media të caktuara. Dhe ka media në Maqedoni që mua nuk më marrin parasysh gati 2 vjetë, ndërse eksponojnë njerëzit të tillë të cilët nuk e kanë fuqinë politike që e ka Partia Demokratike Shqiptare. Në gjithë këtë situatë, unë vetëm sikletin e skajshëm e kam, cila këto funksionojnë si magnet i cili i tërhek keq kuptimet e të mëdhejve. Një pjesë e këtyre kanë përdorë edhe shumë ndihma të ndryshme që kanë arë për qeverisë, dhe që janë qeverisë të Turqisë, dhe janë të mirë se arvënë. Në Turqinë e kemi shtetë mikë dhe do ta kemi. Mirë për ja që tash këta kanë ndryshu dhe janë bo Davutoglistë. Nëse shqiptarët ne mendojmë lejojmë që brenda nesh këta rryma të funksionojnë, ne do të penalizohemi, ne s'kemë nevojë të penalizohemi as për Erdoganit, as për të tjerëve, ne duhet ta mbajmë këtë betejë tyre jashtë nesh. Vetëm shiqoni çka ndodh në Siri. Irani, Hezbollahu, për shkak këta janë manipulantë politik, nuk kanë të bëjnë me Islamin. Janë manipulantë politik.
po të fillosh të shiqosh dhe të analizosh familjet e tyre, kanë pjestarë të familjeve që janë vrasi luftarë të ISIS-it. Ku me pjestarë të besës? ISIS-it, ISIS-it, pjestarë të familjes kanë, që janë vra në Siri, edhe janë pushtet. Si pjestarë, po, si pjestarë të ISIS-it, a e din, thuni kush janë? Falë, diçka tjetër du të, a e din kush i ka vra ata? Pasdaranët e Iranit dhe Hezbollahu. Hmm. Se nuk e di sa ka një hori qytetarët, luftën në tokë për Asadin e ka bë Hezbollahu edhe pasdaranët, nuk e ka bë Asadi. Dhe kjo besosh shizofreni, jo politike, po edhe fetare, po edhe njerëzore. Thjesht po bisedohet për disa eksponent të cilët duhet të tërhiqen për skenës politike. Mirë, një nuk... pyetje se ishte interesant. Ka dikush nga eksponent politik? Po, sigurisht, vjen që nuk mund t'ja thamë emrin e dinë edhe kretë. Se dikush ka hup familjes? Pjestar të familjes, po. Si luftar të ISIS-it. Si luftar të ISIS-it. Po. Mira, ka kod moral të kjo nëse s'ka politik? Po, kjo e skandaloze, batëm. E skandaloze. Drejton ti një forcë politike, e cila... Drejton forcë politike. Po, drejton një forcë politike, e cila në të gjitha mënyrat interferohet. Ja, me ndo, me më vjen keq, po edhe ti je kryetari një partije më të vjetër, atje edhe si ja përmendën në emrin një njeriu i cili ka eksponent politik po din gjithë kryetari i Alternativës Afrim Gar. Oh. Në fund po Kunatin. Dëvrom si pjesëtar të ISIS-it. Dorsa kryetari i Alternativës, kryetari i Alternativës tash identifikohet me shiitët, me pasdaranët. Identifikim, kjo është identifikim. Kjo është identifikim. Kjo për të ardhur keq me të thënë drejtë. Shenja është identifikim. Ajo që së më thret mu prokurorit t'i themo në gjanat që i di, është identifikim. Se kret janë njërës të cilët unë i një shumë mirë dhe janë për kujdes. Se kësha besu kur këta? Absolutisht, këto janë, unë thash shizofreni, dhe më thonë munges totale moralit të njërzor. Unë nuk du disa gjanat t'i flasë publik se këto thunë mund të përëntoj. Atje ku duhet, unë nuk e presë prokurorin e Maqedonisë, i kam dhanë informacionat për babën e tyre, për moralitetin e tyre, që i kanë Ismail Bardhin, unë i kam dhanë informacionet ku i ka mjetet financiare, sa përqin mjetë në Stambol, sa përqin mjetë merë prej atyre mjeteve financiare, dhe jam i gatshëm që gjitha këto ti dëshmoj. Kjo është bashkëfajsi e shtetit atje, me gjitha të mendoj. Pa diskutim, pa diskutim, pa diskutim, dhe unë kur them në publik, se udhëheqësi, si ta që ujë shpirtënor, apo i këtyra Adnan Ismaili, ka qenë para kumharu, ndoshta 8 muaj, janë 1 vjet, i ndaluar për shërbimit informativ kamtar, në Ferizaj, ju në Shqipni. Sa ta logarisin neve kotë fare, pa do nuk jemi bashkë kotë fare, edhe ne, si konë. Dhe është kërkuar prej ti që t'jep disa përgjigje. Dhe përgjigje e ti ka qenë, unë jam me mendu thashin, mësë me... Jo, jo. Pa, pa, diskutim. Ta kanë thonë këto? Pa, pa, sigurisht vetë ma ka thonë. Ma kanë thonë edhe miqët, që kontaktojnë me njerës caktuar të partijës tonë që i mbulojnë ato sektor. Se unë mund t'jem të ashtë partijë jo shume fuqishme, po jam partijë e cila jam e gatshme të marrë përgjithsinë e qeverisës që nesër, me gjitha sektorët, me gjithë profesionistët. 28 vjetë punë politike, 28 vjetë menaxhim të situatave të skajshme të politikës, luftës, refugjatëve, paradalimit masakrave, betejave të shërbimeve informative, qoftë brenda Maqedonisë, qoftë jashtë Maqedonisë, qoftë në Ballkan. Dhe këta njerëz realisht tash sillen kurse nuk janë pe këtu. Këta udhëhecit e këtyre kanë menduar se janë aq të aftë, baton, edhe aq të fuqishëm. Kanë bashkëbiseduar me mua për koalicion para zgjedhjeve lokale. Dhe unë të them, asnjëherë nuk e kam ndjerë veten më të përulur të vandëgju të gjitha palavrat që ata i flasin. Dhe në momentin që ne kemi bërë marrëveshje, kjo është e rëndësishme. Me çfarë paftirësie e kemi të bëjmë. Se unë jam besimtar. Po. Dhe me një moment, as janë pretensioz në manipulimet e tyre, e bom në i marveshën për koalicion, e disha se dhe e prishin ata. Edhe i kryesori tha, a bën të bëjmë një dëvat që kjo marveshë të shë bënë mërësi, e i qunë durë, a i u lutë ke arabisht, unë vetë i u lutë që a zotit, o zotë,
ma falë që i qëj dorë drejt teje me këta të pabesë, me këta të pafe, me këta manipulantë, me këta dëllavarezi. Keni një objekt në Tetovë? Kisha pasjet që... me përfundu intervjisen me këta. Sinqerisht. Jo, me këto fjalit fundit. Sinqerisht. Të gjithë mbesat dhe nipat e mi, sa të jem gjallë, këtë histori do t'i qoj që ta mbajnë mendë. Shive, ata i shumë durët dhe me ndonin se taleshin, ata atë shumë kanë nënshmu me nga mendje matësia, që është veti e dresit dhe shejtanit, lutja ime ka qenë ndaj Zotit që të ma falë që i qoj durët lutën me këta matrapas, me këta dallavarezhi, me këta manipulant, me këta që shërbejnë gjithkujt, jo për interesa islame, për interesa private dhe grupore. Faturën kryesore baton do të paguin prej atyne që i kanë marë parët edhe mjetet. Dhe unë hiqë s'kam siklet për këtë. Sikleti im është që në atë faturë mos t'i edhe popullim, mos t'i njerëzitorë, mos t'i në shqiptarët në atë faturë. Letin individët edhe grupet e individët. Mendu, po për të rëmbullaksu këtë temë, pra asy se është temë një qelizore, me gjithatë edhe komuniteti islam në Macedoni, që spaku e ka një farë far tradite, do të reagoj dhe nuk mund të mbetit indiferent, edhe, po atë sa ka mbetit indiferent edhe komuniteti politik në Macedoni dhe qeveria. Komuniteti politik, BDI-a, unë kam 100.000 gabime në karjerën time politike, po kur nuk rej? Të një sigur, nuk do të gënjej kur, edhe këtu me va vendosë, dash plume në dashtë. BDI-a i ka pas me 10 vite hapsir. Elektorat këta njërës, kur BDI-s ju hargjun mundësit, këta kalun në një organizim tjetër. 2. Komuniteti i bashkësis fes islame në Macedoni është i uzurpuar nga një drejtus i cili është kompromituar, i korruptuar dhe i kriminalizuar. Dhe po të doni mendimin tim të sinqert, kjo shkaku kryesor i lulëzimit të këtyre rrymave devijante. Se po të kemi drejtuesin e komunitetit bashkësisë fes islame me vlera morale, edhe fetare pse jo, edhe fetare pse jo, unë mendoj se këta do të kenë shumë, shumë më pak hapsin. Dhe e treta, vjen keq jo me fajin e tyre, niveli i shqiptarve të Macedonisë me shkollim, me ngritje, është më i ulët se i Kosovës dhe Shqipërisë, për shkak se represioni në kohën e Jugoslavisë dhe të Kralevinës ka qenë shumë më i madh te shqiptarët e Macedonisë. Dhe i ka orientuar ashtu. Më duhet të ishte kënaqësi të kem sidomos për këtë rrëfim, pra arsyesa është një dhimbje e madhe për shqiptarët e Macedonisë, por për zgjedhjet do kemi një rast shumë të shpejt edhe atë në Tetovë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.